Në Shqipëri, zyrtarët nxituan sot të dalin në mbrojtje të monedhës vendase, lekut, pas një zhvlerësimi të shpejtë që kjo monedhë pësoi ditët e fundit. Si guvernatori i Bankës Qendrore, ashtu edhe ministri i Financave deklaruan se leku është një monedhë qëndrueshme dhe se do të vazhdojë të jetë e tillë. Sipas ministrit të Financave, është akuzuar me komentet e kryeministrit për të ardhmen e zëvendësimit të monedhës lokale me euron. Autoritetet kanë shpjeguar se ky ishte një proces afatgjat. Më shumë hollësi sjell korrespondenti ynë në Tiranë Armand Mero. Vetëm në dy ditët e fundit leku u pësoi një rënje të fortë, duke u vlerësuar me 4-5 pikë kundrejt euros, e cila kapi kështu nivelet e saj më të lartë historike. Në të vërtetë moneda europiane kishte disa muaj që fitonte terren ndaj lekut edhe për shkak të efekteve të krizës financiare globale, por rënja e shpejtë e ditëve të fundit, sipas edhe shpjegimeve të operatorëve në tregun e këmbimit, është ndikuar më së shumti nga faktorë psikologjik që ata e lidhin me deklarimet e një javë më parë të kryeministrit Sali Berisha për perspektivën e zëvendësimit të lekut me euron. Në të vërtetë deklarata e kryeministrit ishte qartë një koment që lidhej me të ardhmen afatgjat. Për këtë arsye, autoritetet kryesore financiare, si ministri i Financave Ridvan Boda, ashtu dhe guvernatori i Bankës Qendrore Ardian Fullani, nxituan sot që të shpjegojnë edhe se nuk bëhet fjalë për një proces as pak të shpejtë. Procesi i zëvendësimit të monedhës sonë kombëtare lekut me euron do të jetë shumë i gjatë. Dhe unë i ftoj të gjithë qytetarët shqiptar të besojnë te leku, sepse është monedha jonë dhe është monedhë e qëndrueshme, monedha më e qëndrueshme në rajon, për një kohë shumë të gjatë. U bë një kohë për shumë se 10 vjetësh, që dëshmon një stabilitet, qëndrueshmëri në kohë. Erozimi i ekonomisë është një ide vizionare, që shef nga ardhmja, jo vetëm për Shqipërinë, po për gjithë rajonin dhe më gjërë, përderisa aspirata finale e kësaj zone është antarësimi në BE. Nuk ka integrim europian pa ekuilibra të qartë dhe afatgjatë të monedhës kombëtare me monedhën e huaj. Guvernatori Fullani tha më tej se moneda vendese është instrumenti më i mirë për kursimet e shqiptarëve. I ftoi të gjithë agjentët ekonomik të gjykojnë me ftohtësi mbi përfitimet e monedhës së kombëtare si instrumenti më i mirë afatgjatë për ruajtjen e kursimeve tyre dhe si zbutësi më i madh i luhatjes së vlerës së pasurisë. Leku për Shqipërinë ka qenë, është dhe do të mbetet një monedhë e suksesshme. Guvernatori Fullani tha se luhatjet e mëdha janë kosto për ekonominë dhe se ato nuk kanë asnjë bazë reale. Të gjithë reagimet e nxituara e kam përmendur mjaft herë. Afat shkurtra, siç është demonstruar disa herë për shembull, janë demonstruar disa herë gjatë këtij viti. Dhe më së fundi dhe ditët e para kësaj jave kanë një kosto financiare individuale për ata që i ndërmarrin dhe njëkohësisht një kosto financiare për ekonominë shqiptare. Asnjë agent ekonomik nuk është më i fortë se sa fundamentet, se sa bazamentet e ekonomisë. Volatiliteti i lartë dhe pasiguria në tregun valutor nuk kanë asnjë bazë reale sipas Bankës Shqipërisë. Vlerësimi i lekut është me pasoje të ndjeshme për ekonominë, së pari vënë në vështirësi aktivitetet të cilat kanë kredi në euro dhe njëkohësisht do të reflektojnë në një rritje të çmimeve të tregut duke ndikuar kështu direkt në buxhetin e familjeve shqiptare dhe varfërimin e tyre. Për Zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.